Pritet të dalë në ankand rubini jashtëzakonisht i rrallë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një rubin jashtëzakonisht i rrallë 55.22 karatësh do të dalë në ankand në qershor nga sot e bys. Është perla më e madhe e çmuar e këtij lloji që është shfaqur ndonjëherë në ankand dhe vlerësohet të arrijë mbi 30 milion dollar. Me emrin Estrela de Furt që në portugalisht do të thotë ylli i furës, rubini u gjet në Mozambik nga kompania kanadeze Fura Games me qendër në Dubai. Ai u pre nga një shkëmbë jashtëpër dhe u bë kryefjalë kur u zbulua nga minatorët korrikun e kaluar. Fillimisht peshonte 101 karat, pothuajse dy fishi i formës së tij aktuale dhe ishte rubini më i madh me cilësi të çmuar i zbuluar ndonjëherë me analistët që thanë se ndodhte një herë në 100 vjet. Sot e bys e përshkroi atë si me qartësi të shkëlqyeshme dhe një ngjyrë të kuqe të errët, një nuancë tradicionalisht më e lidhur me rubinët burmes shumë të kërkuar. Rubini do të shfaqet në shitjen e sot e bys bishuterit madhështore, së bashku me një diamant roz 10.57 karatësh, i cili pritet të arrijë më shumë se 35 milion dollar.